Në Zvicër, qytetarët do të votojnë gjatë së dielës në një referendum për një ligj që synon të caktojë një kufi për numrin e emigrantëve që do të pranojë ky shtet. Nisma vjen në një kohë kur numri i shtetasve të huaj kryesisht nga Europa Lindore, Afrika dhe Lindja Mesme, të cilët kërkohen në punë në këto vend, është rritur së tepërmi. Megjithatë, sipas sondazheve, pjesa më e madhe e zviceranëve mund të votojnë kundër këtij ligji.